Vllaznia ka fituar 2-1 ndeshjen miqësore të zhvilluar ndaj Deçiçit të Tuzit në Malin e Zi. Një ndeshje ku malazezët shënuan të parët, më pas barazoi Shtubina me penalti dhe goli i dytë u shënua nga Tafili. Kjo miqësore shërbeu për trajnerin Armando Cungu për të vendosur për lojtarët në Provë. Tekniku shkodran u shpreh se vetëm portieri Agović do vijojë Provën dhe sulmuesi Rakić. Të tjerët do të kthehen mbrapsht. Si janë hapat e parë të shërbimit për ne, pasi edhe ritmi i shërbimit pothuajse është i ulët. Ke punu për këto 2 javë thjesht edhe vetëm për aspektin aerobik dhe më shumë lojna, duke pas parasysh të japim mundësinë edhe kohën e duhur lojtarëve të cilët kanë ardhur provë për të kanë pjesë në Vllaznisë. Kundrejt një kundërshtari i cili pothuajse është në përfundimin e fazës përgatitore. Ideja e kësaj ndeshje miqësore ishte më shumë për të parë lojtarët të cilët kanë ardhur provë. Nuk jam i kënaqur me pjesa e lojtarëve të ishin me përjashtim ndoshta të sulmuesit për momentin Rakić, i cili dha shenja pozitive, por që është shumë herët për të thënë për një mendim përfundimtar, pasi është dita e parë drejt një momenti të mirë ndoshta pozitiv. Për sa i përket edhe portierit Agović, edhe ka paktën vlerësime pozitive nga trajneri i portierëve zoti Dani. Pjesa tjetër të ardhmë të ndajtën kanë zgjënjë. Mund të vinë të tjerë, po atjetër që i presim provë nga ditë ditë së të tjerë, por këto që kanë ngjarë aktualisht jo. Trajneri Cungu ka zgjënjim nga drejtuesit e Vllaznisë sepse në skuadër nuk po vinë lojtarë cilësor siç ka pretenduar në fillim. Zgjënjimi është i madh, po atjetër që është i madh sepse kur kam ngrit zanin me të madhe që jemi shumë vonë. Besoj se diçka kam ditë. E filluam me shumë vonë, e filluam me gati organizimi mas 3 javë, mos i kishte përfunduar kampionati, dhe në këto kushte mundësit për të kapë në një sportist i cili vlet në kampionatin shqiptar ishin shumë pakta. Dhe kjo ishte dëshira ime që të marrshim lojtar të kampionatit shqiptar, por jo vetëm shqiptar, por edhe tuaj, por që kanë luajtur në kampionatin shqiptar. Mundësit për kampionat shqiptar pothuajse janë zero, thjesht kam një tregu i huaj që është zakonisht e vështirë. Jam i vetëdijshëm që lojtarët e mirë nuk vinë prov. Mes me shpresën edhe me dëshirën që deri në fund ndoshta edhe në fund, pavarësisht se mund vinë pas së vitin, por rëndësishmja që të paktën gjejmë lojtarin e duhur për që të shërbejë në ekipin. Vllaznia pritet që zhvillojë edhe ndeshjet e tjera miqësore përpara se të shkojë në fazën përgatitore. Në fillim të gushtit në Beranjit Malit Zi, periudhë në cilën pritet të vinë edhe lojtarë të tjerë në provë.